Ervin Muça, drejtori i teknologjisë dhe informacionit në Policinë e Shtetit, i dyshuar si protagonist kryesor në skandalin e vjedhjes së të dhënave të sistemit Teams, u njoh këtë tente me masën e sigurisë arrest në shtëpi dhe pezullim nga ushtrimi i funksionit. Ndaj tij rëndojnë dyshimet për hyrje të paautorizuar në rjetet kompjuterike. Sipas prokurorisë, mes natën e 2 gushtit dhe në orët e para të 3 gushtit 2023, mendimin e një zyrtari të Akshit dhe persona të tjerë të paautorizuar, Muça eksportoi të dhënat e Teams në një hard disk të jashtëm. Parahetuesve varësit e tij pretendojnë se janë kërcënuar të dorëzonin kodet, në të kundërt, ai do t'i dërgonte në prokurori. Ndërsa për hyrje-daljet në institucion ai ka përdorur kodin e një punonjësi të tij. Ervin Muça i ka kundërshtuar akuzat para gjyqtarit të çështjes duke theksuar se po i ruante të dhënat nga frika e ndonjë sulmi të mundshëm kibernetik. Ndërsa më herët teksa hynte në gjykat, i cilsoi akuzat spekulime mediatike. Zoti Muça, ku përfunduan dhënat e tij? Çfarë qëllimi keni përdorur këto dhënat e tij? E gjitha kjo është një spekulim mediatik. Gjykata e vërtetoi këtë, deklarohemi pafaqëm. Ju lutem. Çfarë ju thënë? Nuk ka. Unë kam bërë thjesht detyrën, gabimi im ka qenë. A keni kopjuar këto dhëna? Nuk ka kopjuar as këtë kartë. Nuk keni përdorur kartën tuaj, zoti Muça. Është çeli autorari zyrtar. Janë të gjitha të bëra sipas procedurës sepse unë kam. Kush e kërkoi zoti Muça? Kush e kërkoi? Skandali vjedhjes së të dhënave të Teams u denoncua përmes një emaili që varësit e Muçës u drejtuan zyrtarëve më të lartë të institucioneve të drejtësisë. Kryeministri doli në mbrojtje Muçës ndërsa i ngarkuari me punë i Shteteve të Bashkuara në Tiranë, gjatë të takimit me ministrin e Brendshëm Taulan Balla, kërkoi hetimin e skandalit. Ervin Muça u pezullua disa ditë pasi skandali shpërtheu, por u kthye sërish në detyrë. Ai u emërua dhe ju dha gradë brenda së njëjtës ditë, në një kohë që në kundërshtim me ligjin, punonte edhe si këshilltar i jashtëm në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës.